Rritja e re e çmimit të naftës tashmë i shqetëson qytetarët. Në një analizë e cila qarkullon në rrjetet sociale, thuhet se në qoftë se para 2 vjetëve pagueshin 2000 denar për të mbushur rezervuarin e automjeteve, tani nevojiten pothuajse 3000 denar. Shërbimet taksi tashmë janë me çmime më të larta në disa kompani në Maqedoni, ndërsa këtë e bën edhe kompanitë për transport me autobus. Për shembull, u rrit çmimi i biletës mujore për linjën Kumanov-Shkup nga kompania Rule Tours. Çmimi i biletës mujore është rritur për shkak të rritjes drastike të çmimit të karburanteve. Çmimi i biletës mujore në këtë moment është 3000 denar në dy drejtimet, përkatësisht 50% nga çmimi i rregullt, i cili është 100 denar në një drejtim. Për momentin nuk kemi paralajmërim për rritje të reja të biletave mujore. Nga grupacioni për agrobiznes në Odën Ekonomike, thanë se rritja e çmimeve të naftës do të ndikojë drejt për së drejti ndaj transportit të produkteve bujqësore. Pa tjetër se rritja e çmimit të naftës është një nga faktorët kyç që tani u rrit për 30 deri në 40%. Pa tjetër se ndikon negativisht në rritjen e çmimit të prodhimtarisë primare bujqësore dhe në të gjitha shpenzimet për transport. Komisioni Regulator për Energjetik dje e publikoi vendimin e ri për rritjen e çmimit të naftës në bursat botërore. Çmimet e karburanteve janë rritje të vazhdueshme edhe në rajon, shkruajnë mediat e Ballkanit. Në Serbi dhe Kroaci, madje kishte edhe protesta kundër rritjes, ndërsa mediat transmetojnë se pas 3-4 vjetëve mund të ketë mungesë të naftës, kur çmimet mund të rriten prej $80 në $200 për një barel.